Na treguar për eksperiencen dhe garen e mbajtur në Maribor të Slovenis, atje ku ai mori medalje të argent në kampionatin evropian për shkollar, në një gar ku pjesëmarrës ishin 32 shtete nga gjithë bota. Nësari po më pret në pjesën tjetër, shqy që po kalojme njëherë. Nësari përshëndetje, mirëse erdhe. Naci që jemi ne, rato, faleminderit shumë. Tash më gati një javë pas garës, apo jo, 6 ditë kanë kalu, po përsa je shumë e relaksum, e ke hek një barë të madhe, për mbi gjitha një sukses i madhe dhe një medalje me cilin një këthi këtu në Kosovë. Që shpondi e shtash? Gjina shumë mirë, sepse ku morë medalje në argent në kombinatën evropian, dhe jam i gëzuar shumë. Definitivisht që je përmbush, normalisht ka qenë një punë, po besoj shumë e madhe dhe një përgatitje që është dashur me bu para prakisht, por edhe një garë goxha e fort, me 32 shtete, me shumë konkurent, me 3 gara cilët i ke pas, që i ke bu edhe ke arrit këto suksese. Si ishte gara, tregona pak, si ishte eksperienca? Po aty ishte gara shumë e fort, ishte konkurenca fort, sepse ishin shumë shtete, kishte shtete Anglia, Ukraina dhe tjera, dhe si pas menimi tem aty ka qenë gara më e mirë, dhe ja dola dhe fitova dhe mora vendin e dytë në kampionatin evropian. Normalisht gjithçka ka qenë edhe fal punës që e ke bu, edhe ushtrimeve dhe trajnimeve të vazhdueshme, sepse edhe boksi normalisht ti kërkon ato detyrat e veta, por e ke prit që kemi shku deri në këtë pikë? Nuk e kam prit që të shkoj deri në finale. Kam prit vetëm me marr një medalje për të japur Kosovës, por që shkoj deri në finale nuk e kam prit. Por po besoj kjo ka qenë një prej garave më të rëndësishme që e ke pas deri më tash, apo jo? Po, kjo ka qenë një prej garave. Tash do t'i hap rrugë për garat që pritet me i pas në tarven. I ke vetëm caktuara apo pritet që dal ngadal me u caktuar se çfarë gara shkem me marr pjesë? Po pritet ngadal ngadal. Ndërkohë që bashkë me medaljen na ke ardhur këtu në Kosovë edhe me një grup po ashtu të ekipit tënd, cilët kanë prit edhe e kanë bënë një lloj feste aty në kohën kur je këtu në Kosovë. Që shëndive edhe cilat ishin vlerësimet që i ke marr prej tyre, komentat që i ke marr prej tyre? Po unë ndjeva shumë mirë ku erdha në Kosovë, se më kanë pritur mirë. Më kanë dhënë më shumë vullnet për të ushtruar, për të provuar diçka Kosovës. Ke pas 3 meqe, me këndje balafaqu në to? Unë një gjire kum kalu, meqin e parë boksova kundër boksin nga Slovakia, meqin e dytë kundër boksin nga Izraeli, dhe në gjithësën finale kundër boksin nga Ukraina, në finale unë ba kundër boksin nga Romania. Cili është synimit për tarë më nësarë? Sa të ka shtu motivin edhe kjo gare edhe kjo fitore? Unë ka shtu shumë motiv, po synimi im është që të shkoj në Olimpiad dhe të marrë pjesë në kombinatin botëror. Edhe shpresoj që sa më shpejt shohem edhe aty, ndërkohë që na trego pak kur ke fillu me u marrë me boksin, si ka fillu gjithçka? Po me boks kom nisë prej moshës 5 vjeqare për të marrë, dhe tani 9 vjetë që jam të marrë. Unë kam 44 ndeshje, 42 fitore dhe 2 humbje. 2 humbje të kam në kombinatet evropiane. Po, e ke si qëllim e vazhdu me sportin intensivisht me boksin konkretisht? Po, kam qëllim, për të vazhduar, dhe në moshën ku duhet. Qështë është rutina jote e zakonshme? Që si janë trajnimet që duhet mi bu, ushtrimet që duhet mi bu për me qeni përgatitur për garën që i ke për para? Po, për të qeni përgatitur duhet 3 mujtë për para për të servicir ka 3 herë në ditë, duhet të marrë ma shumë me sport. Normalisht dhëtë me qenë shumë strekt, apo jo, po besa edhe për krak të ushqimeve, edhe të ushtrimeve, edhe të dyja bashkë, normalisht e sjellën edhe atë rezultatin për cilin ke punu. Ndërkohë që përveç sportit, po besa që i edhe në shkollë, në qëfar faze i tash për momentin? Po tash jam në klasë 9, dhe shkon edhe shkolla mirë. Je gati për fundimit shkollës fillore, pastaj me vazhdu me hapat të tjerë. Ndërkohë që për të ardhmen, e shë si sportin, si profesion dështë atë parë, apo ke edhe ndë një fush tjetër që të pëlqenë dhe që i kështë bu të dyat në të njëtën kokshtë? Jo, për të ardhmen e kam mendim, se duat të shkoj për si trajner i boksit. Si trajner i boksit. Kam pështetje për të rinjt e boksit këtu në Kosovë? Për moshat e juja, për kolegët, shokët e tu që veç ushtroni bashkë dhe ekipin në përgjithësi? Nuk ka shumë vështirë. A ju motivon kjo, apo nuk ju motivon? E kemi pa që vazhdimisht, sidomos kohët e fundit, i kemi pa të rritë që kanë synime, që me dalë jashtë vendit, e gjojnë atje një rrugë më të mirë, një zgjidhje më të mirë, dhe pa ashtu ndoshta dhe më shumë më mbështeti nga gjitha anët. E kemi ndu të i për të ardhmen? Nuk e kom ndu një, po nuk ju dihet. Nuk i dihet, por për momentin dhe shëndrësht në Kosovë, apo jo? Po, në Kosovë për momentin. Cila ka qenë mbështetja jote më e madhe? Qëka të motivën më shumë që mu marrë intensivisht me boksin?
Ka të kanë ndihmu në këtë rrugëtim? Më kanë ndihmu se më ka qelë të gjitha hapat, ku du, ku du me shumë ushtru, lejohet. A do të ketë garat të tjera që të mbahen gjatë ti viti? Do ketë, do të jetë kampionati Kosovës, do të jetë ndoshta edhe një meç në ziqet që bëhet. Normalisht në gara të tila ndërkombëtare, konkurenca është e fortë, po a ki konkurenca edhe këtu në Kosovë? Nuk ka. Se këtu kemi boksier të mirë, apo nuk ka? Nuk ka, përpesh teme nuk ka. Përpeshën tënde nuk ka. Normalisht e parë që edhe kryetari i komunës pashtu ka shkruar që është njëra prej sukseseve më të mira që i kemi në këtë kategori. Ka pak të rinj që merren në këtë moshë me boksin? Jo. Ka shumë të rinj. Ka shumë. Domethënë, po rritet interesimi vazhdimisht apo jo? Po. Mirën sa më futuroj shumë suksese, po të falenderoj shumë që ishe me ne, është shumë kënaqësi me të pas këtë në studio. Shumë suksese. Mirë nga Ensari, tani është koha që të kalojmë me një tjetër material dhe vetëm pas pak do kthehemi me showbizin këtu në studio.